Mos harroni të bëheni pjesë e InfoAL, thjesht kliko subscribe. Do merrni propozim për martesë. Meri paralajmëron këtë shenjë horoskopi. Astrologi Meri ka lajme të mira për disa nga shenjat e horoskopit, ku një prej tyre pritet të marrë një propozim për bashkëjetesë apo martesë. Parashikimi për të gjitha shenjat. Dashi, sot do ndjeni nevojën të kapërceni një fazë të re në jetën shpirtërore dhe në atë ekonomike. Për këtë duhet të largoni nga zgjedhjet e vjetra dhe të filloni një cikël të ri njohjesh. Demi, do mbyllni përfundimisht llogaritë me një person që ju lidhte martesa, por që ishte bërë pengesë për vete, për ju në çdo aspekt. Binjakët, një punë ju është bërë si shtëpi dhe partner, po ju ka lënë shumë brapa në jetën e përditshme. Sot do merrni vendim për një ndryshim e prori apo pune. Gaforia, dashuria sot duket për ju një përzgjedhje e gabuar nga e cila duhet të shpëtoni, por mund të ndodhë që partneri juaj t'ju propozojë një ndarje. Luani, një bashkëtesë e suksesshme mund të fillojë sot për ju, si një zhvillim i ri pas shumë dështimeve që keni patur në jetën personale. Kjo mund të shtrihet dhe në marrëdhënie me të afërmit. Virgjeresha, sot do bëni një sqarim me veten tuaj, por edhe dikush që ju intereson do ju ndihmojë të nxirrni konkluzione të drejta dhe të pranoni ndarjen në një marrëdhënie që ju ka lodhur. Peshorja, një mirëkuptim në çështjet ekonomike e materiale do ju bëjë të vazhdoni në një marrëdhënie e cila po ju jep të gjithçka përveç anës apo plotësimit material. Akrepi, do keni një propozim konkret e real për një bashkëtesë apo për martesë, të cilin nuk e prisnit si zhvillim në këtë fazë të jetës tuaj. Ju duhet të mendoni çfarë do vendosni. Shigjetari, ekziston në mendjen tuaj një person që të doni ta kishit partner burr apo grua. Keni mundësinë ta fuqizoni këtë ndjesi dhe të përparoni në veprime. Bricjapi, vendimet e rëndësishme sot ju nuk do mund t'i merrni, po nuk jeni çift apo nuk keni një partner të besueshëm në krahun tuaj. Kjo mund t'ju detyrojë të merrni vendime për një lidhje. Ujori, sigurisht që do përparoni në një fazë të re në lidhje me karrierën tuaj, dhe kjo për shkak se dikush që ju do apo përpiqet për ju do bëjë gjithçka që kjo të ndodhë për mirë. Peshqit, do ndryshoni edhe ju faqe të re në jetën tuaj, në qëllime apo në jetë personale. Do jetë sikur të keni kaluar nga librat pelicesk në librat fantastiko-shkencorë.